Mirë mbroma të dashur shikues të Klan Kosovës, mirë se po takohemi edhe sonte, jemi tash jemi spostu në qendër të qytetit ku vetë sësh duke u mbajtur Pri Film Festival në këtë vit, pasi që vitin e kaluar është mbajt online dhe sot jemi spostu bashkë me emisionin e Pri Filmit këtu në qendër, ku tash për momentin jemi në after party, por nuk do të mungojnë as mysafirët dhe regjisorët e filmave, aktorët e filmave, ku kam na tregu pak më shumë për shfaqjet e tyre, për filmat e tyre të cilët janë duke u shfaqur në çdo ditë me radhë deri të dielën. Dhe pas pak do të kemi edhe Blerta Bashollin, është regjisore e filmit shumë të suksesshëm, i cili i fitoi 300.000 në Sundance Festival. Edhe ajo kam na tregu pak më shumë avon diçka, po një herë on ti du mjë tregu që deri të dielën në këtë orë, deri në ora, regjia, deri në sa kina me konë që shto? Deri në ora 9.45, sigurisht, apo? Po, deri në ora 9.45, kemi me konë bashk me juve deri të djelen, që do ditë, duke filluar nga sot, kështu që? On, po du me fillu me njerë me një storje, e cila nga të regon pak për natën e brëmshme, se si filloj gjithë shka në Pri Film Festival, edhe pas ta i kthemi në studio me mu, edhe me regjisorën, tashmë shumë të suksesshme, Blerta Bashollin. Glamuri u rikthye. Një nga eventet më të rëndësishme për filmbërës në Ballkan po zhvillohet më në fund në situatën ngjajshme, ndonëse jo të njëjtë me situatën para pandemike. Pri Fest në edicionin e 13 pas një viti online zuri vend sërish në kryeqytet, duke ofruar për 6 mbrëmje rresht, dinamikën që na kishte munguar. Producent, aktor, regjisor, njerëz nga fusha të ndryshme të artit dhe kulturës po bëhen bashk pas më shumë se një vite gjysmë që si për të gjithë ishte sfiduese edhe për filmbërësit. Që ndikoi globalisht në krim të ri, numri premierave vendore ndërkombëtare dhe aktiviteteve në kalendarin e festivalit është gojja e lartë. Se çfarë na pret, na tregon më së miri drejtoresha e festivalit, Vjosa Berisha. Pri Festi si vjet i jep do t'i shfaq 55 filma, prej tyre vetëm 3 janë filma në special screening. 52 filma janë premiera në Kosovë, do me thonë gjitha janë premiera në Kosovë, i kemi 10 filmat Kosovës që i kanë më shfaqë, edhe mandej tjertë janë filma ndërkomtar, evropian, të botës, filmat metrajëve të ndryshme, kemi dokumentar, kemi filmat shkurt, metrajit mesëm e kështu me rronë. Do me thonë gjitha natë, duke fillu prej orës 5 në kino Armata, prej orës 6 në teatrin komtar, si dhe në dy kino kinemate hapuna në Zahir Pajaziti edhe të amfiteatrit i muzeut, ku fillojnë filmat prej orës 8 dhe 8 e gjys. Gjdo natë ka filma, përveç kësaj prej datës 25, prej nesrit fillojnë edhe me debate, me workshope, me seanca, kështu që kemi me të vërtet një program të pasun, po kjo javë shkon shumë shpejt. Pas eventit hapës për të praneshmit në të tre hapsirat të dedikuara, atë të salës e teatrit komtar, hapsirës e jashtme dhe Kino Armatës, u shfaq premiera filmit Zgjoj, prodhimit kinematografik që shkroi historinë, duke fituar tre çmime në festivalin prestigjioz Sundance. Për shkak të situatës me pandemin, hapësirat e sallave do të funksionojnë sipas rregullave të vendosura nga Ministria e Shëndetësisë me 50% të kapacitetit të pranishmëve. Të gjithë ata që duan të shohin filmat e paraparë në kalendarin e Pri Fest duhet të kenë me vete certifikatën e vaksinimit me të paktën dozën e parë, test PCR negativ apo dëshminë se kanë antitrupa. Nata përmbyllëse ndarjes së çmimeve sipas kategorive mbahet të dielën e datës 29 gusht.
Jemi rikthyer tash pas historisë së hapjes së Pri Film Festival. Tash çu treguam pak më herët. Jam me regjisorën tashmë të suksesshme. Umit ato thonë suksesshme, suksesshme. Pasha zonë po. Ke fituar 3 çmime në Sundance Festival. Blert, mas pari mirëmbrëma dhe mirë se na ke ardhur. Mirëmbrëma. Faleminderit. Mirë se u gjeta. Çish mundi është tash ma si që kjo ardhe, plus ma herët, plus u shfaqet edhe filmi, nuk është hera e parë, çish janë përshtypjet e publikut, të shikuesve tash, masi që e kam pa disa herë. Po, faktikisht në Kosovë është hera e parë. Nuk kemi arrit me bu premier asë për ekipin, sepse premierën e kemi në shtatorë në Cineplex. Mirë po, keni ndjenë shumë e mirë, asë kolegë se kanë po, asë ekipi i filmit, një pjesë e madhe ekipit. Keni ndjenja shumë e mirë, normalisht kur e bojmë një vepër, kemi qef që ajo vepër me dalë për te kufive të Kosovës. Na e patëm rastin që uzëtoj për te kufive, veç në Kosovë nuk është faqë, edhe normal që keni ndjenë shumë e veçanë. Publikur ke shumë i mirë. Për para se me bo, a ke pritë që të sukses të filmit? Po, tash nuk e di. Normalisht, ideja është me punu sa ma shumë, me u mundu me dhonë maksimumin, që atë mision e kemi pas, jo veqon, po dhe aktorët edhe producentat edhe krejt ekipi, jemi mundu më smelon kur gjo cash, gjithë shka që varët prej neve me investu, edhe pse na ka kushtu shumë edhe shpirtnisht, edhe fizikisht, edhe emocionalisht, edhe materialisht. Mirë po, prapë se prapë, bashkë me producentat, të cilët prapë i falenderoj se për një me në gjdo hapëm ka najtë mrapa. Tjeshtë jemi betu më smelon kur gjo cash që ka varët prej neve. Mandej, për festivalet me tonë drejtën, tek ma se ka përfundu filmi, kemi fillu me folë, normalisht që Sundance e kom pas pak si pik dopte dhe kom pas synim gjithmonë, po pritjet nuk është që kom prit në diçka, s'kom prit asë që kemi mu pranu në pak. 3 çmime, do me thonë, kështë gjasë shumë. Definitivisht, si ndi është ti se regjisore e atyre 3 çmimeve në fund? Po, nuk i pomenej, muni, punina njëjtë, nuk është i punina ndryshe. Është motivim, është motivim shumë i madhë. Një film po na merë shumë kohë me bo, është sakrificë shumë e madhe. Na e kemi mbështetjen shumë të mire, kemi pas dhe rritasht të qendrës kinematografike të Kosovës, që një farë mënyre i ka hapë durë ndaj kineazve të ri, dyrt, se ta është dur, da i kene asve tri, edhe kjo ka mundësu që shumë filma, më nuk është vetëm film një zgjoj, ka shumë filma tre tjerë që po uztojnë, edhe krejt po uztojnë në festivalet kategorisë A, po marin qmime, kështu që për neve është knasi shumë e madhe, sepse neve diku 5 vjetë intenzive tjetës në kanë shku, të punu në qatë film. Të e di që budgetet janë shumë të vogla, ajo është sakrificë shumë e madhe, jo veqë e jemja, po e një kogjani numrit madhë njerëzve rrëdhë vetit, që i ko marrë në qafë, që i ko mështimin. Kështu që, kur janë gjitha ta njerëz të involvumë, dhe kur filmi hënë në Sundance, dhe i merë gjitha ato tri çmime, pak edhe ma nuk një është fajtore, që i ke mundu me gjithat, po në anën tjetër dhe jemi knaqë për besë të punu, se e kom pas një ekip ko gjatë mirë, edhe me shumë entuziasme dashni kanë punu. Kur të në shojnë shikus, unë jëmë i bindën që asë kur shpi tjene nuk e pretë që 5 vjetë për me realizu një ide fantastike. A i ke pritë edhe ti në fillim kërë keni bu, a i ke pritë që kanë me të kalu 5 vjetë për me përfundu krejtë? Po, normalisht dikon 3 vjetë është pak ma 3 dhe në 5 që ashtu shkonë. Kër e ki bugjetin e vogël prej fillimit dhe i shtetit tonë, që është me gjithat në bështetje e mirë dhe e mirë se ardhën, po prapë është e vogël. Ty tani shkojnë vitet edhe tu shku me kërku fonde pak në kojshi në kuptimin e shteteve fëqinje, e pastaj na patëm fatin që marëm fonde edhe në Zvicër, dhe faktikisht na mundësu filmi, se shpesher filmat po gjirohon, po për fazën e post-produksionit nuk e kanë zgjidhen, sepse s'po kanë zgjidhe tjetër, po du të me gjiru e për post-produksion ndërko me gjithë zgjidhe. Na kemi pas fatin që i marëm fondet edhe për post-produksion për Zvicrës, edhe në farë mënyre, edhe pse prap me budget vogël, arritëm e kompletu filmin në mënyrën matë mirë që kemi ditë. Sët në konferencë për media, kërë e kemë bëjë, tregovi që i ke hek disa pjesë të filmit në montaj. A më në shumë ka dhu, cilat pjesë ose pse, që ke hek, ose arsyëm pse i ke hek?
po tashti mas pare kom hek shumë skena pri skenarit. Okej. Okay. Sepse u do të kemë u fokusuar ngjarja sepse Fahria kur ma ka tregu tregimin, ma ka tregu prej luftës e deri në ditën e sotme. Dhe ka çaq shumë ngjarje në për cilat, çaq shumë situata në cilat ka kalu ajo, për mu ka qenë pak e vështirë me u distancu. Fillimisht e kom pas edhe një pjesë luftës në skenar. Mandej ka pas edhe punë tjera që ka bua ajo derisa ka arte biznesi. Disa prej këtyre i kemi xhiru, jo pjesën e luftës, po pjesën e punëve tjera, po normalisht kur shkon në montazh, ma disa skena i kom hek pe skenarit për shkak se e mora vesh i kam vesh 28 ditë xhirem, kështu që thash, ma mirë të xhiroj. Qito e mirë se sa, kështu që i kom hek disa skena, kështu dy javë para xhirimit. Po ma ndi edhe në montazh u dasht me hek, do skena shumë të dashtuna për mu. Po që në bashkëpunim me montazherin Enes Saracin, që është një montazher i jonë shumë i mirë, e që po për fat mirë po krejt përvëdojnë me marë, tash se jo për shkak me, po pse ka montu dhe filma tjerë, me cilin kemi vendos, me nisin kemi vendos që disa skena du të mi hekë për kundur që nga pëlqeshën të dyve, sepse dëshë me fokusu të tregimin Fahrin, në dhimbjen e saj të mrenshme, të jashtme dhe të sajet grave tjera dhe mi apërsil që atë linë e mos më hapë shumë edhe në linja tjera. A i ka pa zonja Fahri filmin? Ai ka pas zonja Fahri filmin disa herë apo gjatë zhvillimit? Po në momentin që kemi dërgu në Sundance, nuk e di a para se me marë konfirmimin, a ende pa në arë konfirmimin që mi pranu, kemi shku, e kemi ftu edhe ma herët, për me arë në trishtim, po ajo s'ka ko se punën shumë. Kështu që kemi shku në edhe Yli dhe a kemi të regu filmin në nëzyret saj në krush, se prapë s'pat kohë me ardhë, se dëshë me marë konfirmimin gjithë shyshë dhe zonjës Farije. Për mu edhe për Yllin, po edhe për këtë produksionin ka qenë shumë e rëndësi që zonja Farije mi pëlqy filmi, sepse na aprovimin e saj e kemi pas shysh prej filimit për me bona filmin prej tregimit saj, të drejten e tregimit jetës nga ka dhonë prej filimit, dhe ne kemi qenë ligjërisht në regull me vazhdu me filmin i pëlqeja, për nuk i pëlqej zonjës Farije, mirë po për neve moralisht nuk ishë qenë regull nësa saj se kishë pëlqy filmin me vazhdu, kështu që ka qenë shumë e stres momenti kur ja kom të regu filmin, po se dhe nuk i të regoj keftyra kur që se dhe shap i pëlqem filmi, ajo s'ma jatë ka asë një shajt vogën, dhe sa u kry krejt filmi, kur u kry, pa bashkë shtu në kanë qenë plët skena dhe normalisht që na u shlirum edhe një farë mënyrë u gëzum se tash e kemi me veti, e kemi pas edhe në Sundance në Q&A, ka shku në shumë emisione, këtë edhe djemë premier të prifesit, po është knatësi që është bashkë me neve dhe në këtë pjesën tjetër. Fantastike. Qmime, filmi Hive ka marë 3 qmime në Sundance, po tash a mendon, a kemi marë pjesë edhe në festivalit tjera në dërkomtare? Po, filmi veç është të marë pjesë në festivalje tjera, kemi marë edhe një qmimë në Shkopë për filmin Matë Mirë në Cine Days, dhe kemi marë edhe qmimin Golden Mimoza për Ylka Gashin në Malzi, tash është në Karlo Vivari, ka qenë në Sarajevë në kategorinë In Focus, ka me qenë Hamburg, në Spanjë, Valladolid, ka me qenë Varshav Film Festival, ka me qenë po gjatë dhe festivalje, edhe në Amerika jënë disa festivale që Lake Placid e disa tjirë. Do të të pas ka marë komplet Evropën dhe Amerikën të ashtë filmi? Po, fati, edhe për mes festivaleve, po fati filmi tonë ka qenë që edhe është marë prej shumë distributorve, kështu që filmi ka me ushfaqë edhe në kinema, jo vetëm në festivale, kështu që tash mu veqë kemi caktu premierën për New York, LA edhe për Zvicër, po presim edhe premiera tjera, po e mira është me fillu edhe filma tonë pak mu distribu, se zakonisht i bojmë edhe na kemi qef me shku në festivale, si dhe mos si regjisor, po në anën tjetër po dojmë që filma tonë edhe me ushit edhe me profitime, kështu që po shpesoj që edhe filmi jonë ka me profitime, nëse jo të pak tënë ka me ushfaqë edhe ka me u distribu edhe në kinema e që rralë ndodhë. Për fatë mirë, përshijet që filmat tonë me të vërtit janë të knatë shumë, janë duke rezultu të knatë shumë edhe në për jashtë Kosovës, po të me fanë. Sa është e knatë shmendima prej institucionëve për filmat tonë, ose për film bërësit?
Po, unë e përmenda dhe fillimisht. Në aspektin e mbështetjes si mbështetje dhe fakti që në hap dyrt për kineasët e ri, apo thash dyrt, është një element shumë pozitiv, sepse na ka hap mundësin që ne me bu filma. Mirë po, ajo mbështetje me të vërtet ka qenë e vogël, sepse nuk jenë një farë mënyrë as nuk më nëshme hi asë si koproducent me plët shtete përëndimore, sepse 140.000 euro për një film është shumë pak. Se me dhjithon shteti jot një asë 30% bugjetit i cili nevojitet për me u shpenzu për një film, është shumë e vogël. Njëjtën kohë nuk mundemi me u ankun, do shta vetëm për faktin që përshpresojmë që edhe kryeministri, edhe ministri po duke që pëdojnë me mbështet kinematografin, kanë premtu që ka me u dyfishu bugjeti, kështu që na jemi të brit. Dhe po më nej po vrejt që kanë marë seriosisht qështje në kulturës e sidomos të kinematografis, sepse edhe ke biti ma e sukses shumë. Na kemi pas suksese, s'po du mja ullë suksese, se kemi pas suksese filma ndryshme në ndër vitemi, po këtë vit patëm fatin që shumë filma shkonë në shumë festivalje, kështu që rendi u konë me rritë bugjetin, që me qenë bështetja ma substanciale edhe me kryu kapacitetin fund fundi, se nuk po mundeme me kryu kapacitetin me bugjetet vogë. Ta shpëndonë me full pak për Blerëcën, për ty. A je duke punu, se a kina ide që me bun një diçka tjetër, një film tjetër, pas Hive, diçka tash? Po, i kam edhe 8 ideja, po jam të punu në njënën fillimisht. E mira është që për kunder vujtjeve që i kemi kalu në vendin tonë edhe për kunder tranzicioneve në cilat hala vazhdojnë me kalu Kosova, ato paka shumë, po si artist për mbushin me storje cilat jenë të rëndësishme me i tregu. Kështu që për fatë mirë në Kosovë ka të regjime shumë të bukra edhe normalisht që jam të punu në skenarin tim të dy me shumë dashni e që është kogja personale dhe i bazum njetën tem të para luftës në Prishtinë. Wow, okej, kur pritët pra fërsisht, kur me ndonë ti që ka me ardhë për fundimi i këti filmi? Në 2023 në kemi me hinë gjerim, nga thonë producenti. 2023 në gjerim, okej. Qështu që, po shpresoj që tash pas suksesit të Hive të zgjojit, mësë ja thojmë anglisht të emrit, pas suksesit zgjojit kemi me pas pak matlet në ngritje në fondeve, gjithmonë të shpresu që kanë me ngrit fillimisht fondet që vinë si mbështetje prej vendit tonë, e mandej edhe me shtetit tjera. Po dojmë pak edhe me zgjenu bashkëprodhimin me shtetit tjera që me u bo pak, në momentin që bot një bashkëprodhem, është shumë alet për filma tjerë me bashkëprodhu. Kështu që po dojmë pak me hapë nëse mundemi që me u bashkëprodhu edhe me shumë shtetit tjera, jo veç me Macedoni, me Shqipëri, nëse na patëm rastin e me Zvicër, kështu që... Blerta, unë du me falenderu shumë për kohën që e ke gjithë, me ardhë bashkë me mu në këtë emision me folë për filmin Zgjoj. Unë të uroj edhe një herë kështu live për sukseset e filmit. Unë të uroj edhe ma shumë sukseset në filmat e ardhëshëm. Falenderu shumë. Falenderu shumë. Ne tash për ndjekim trailerin e filmit Zgjoj edhe mandej këthemi prap në Prifest. Qështu mas leti e gjejmë agimin. Jëm të dashtë me njës një punë me kretë gratë e krushës. Qështë dërë me këshyrën si mi djarin tëmë kur të këthejhet? Nëse këthejhet. Jetu po ndërë shumë. Nështë ta o mire dhe tim janë ismi mësu dosene. Apo menoni që mërët me recë punë e mirë që shtua? Na i varkën amaru të njëtën, që të punë di me kry mas mire. Se më i skaldzove, që është qa që i hjeshëm? Shumë i bre. Kur do të pushoj matë,
krejt pe tin që pe gra kirit. Që pa puna në sheher. Dalsh, fare, dalsh! 100 herë t'kom thonë, që ka do që t'bëjsh ti, e rok krejt familje. E pam trailerin e filmit Zgjoj e ne tash po vazhdojmë tutje për shkëput me pak publicitet. Ju shëndrëni me neve sepse në pjesën e dytë të Prifest ne kthehemi me tjerë mesafirë. Si kushtë janë ata, shëndrëni me neve. Jemi rikthyer tash në pjesën e dytë të emisionit të Prifest, të dashur shikues të Klan Kosovës dhe bashkë me mua e kanë një regjisor tjetër të talentuar i cili e ka sjell filmin Sea by the River and the River by the Sea. E ky është Sovran Ndres, ai Sovran mirë si na ki ardh. Mirë, mirë si u gjej. Qysh je, je mirë mas pori? Mirë, faleminderit. Apo lodhesh, a, qysh? Qysh për shkon krejt kë festivali, si po ndihesh ti? Mirë, super. Për filmin është festivali i tretë, po i pari në Kosovë, domethënë është premiera kombëtare dhe është një ndjenjë më e veçantë edhe më e mirë për neve. A çfarë feedbacku ke marr prej njerëzve rrethit tonë që e kanë pa? Filmi është kryqë disa muaj edhe fillimisht pak njerëz e kanë pa, e ka pas feedback kryesisht shumë të mirë. Unë tash vetë sa jam kthy prej festivalit në Sarajevë, ku kem pas shfaqjen e filmit edhe atje ka pas feedback shumë të mirë edhe që kjo. Si po ndihesh mas parë, a më ndregon, po du me të kthy krejt në kohë. Krejt në gullë, që shu inspirove mas pari me bu këtë film, këtë histori, ku u inspirove, mas sakt, me nga tregunere? Si ide është Kogja Moti që e kom pas, se unë kom studiu në Sarajevë dhe kjo është filmi jam i diplomës, e fillimisht është kom dasht me bon vidyt, mas ne është ty për diplomë. Do me thonë, ka Kogja ko që jo mirë, edhe nëse jo konkretisht në menën tem jo mirë me që tem, ka ardhë prej njërës që shem rritë dhe prej temav që na kam përcjellë të në kohën neve, familjev, të shoqnis edhe të krejtë që ty një. Sa kohë të ka marrë do të të komplet prej mas pari regjis derit e realizimit derit e këpërfundimin? Fillimisht me pre-production kena fillu në janar të vitit 2020 dhe kem planifiku me gjiru në mars, mirë po pak pa gjiru, pak ditë para se me gjiru krejt jem kon gati, do me thonë me prova me krejt, është bo pandemia edhe mastej është dasht me shty për korekt të vitit 2020 pra, edhe në korekt vitit 2020 e kem kry gjirimin edhe ka pas pak të lashe me do visual effects e që ato kanë marrë ko ma shumë edhe montazha edhe është kry dykun fillim të këti viti. Po me, pat edhe pak ma herët mua abetin me Blertën, saj përket ndihmave, do të supportit nga institucionet e ndryshme. Ti sa ke pas të fështirë me pas support, ose sa ke pas support prej institucionet e ndryshme? Filmi është mbështet prej një fondit Southeast European Cinema Network, mirë po është kanë po thuj se përgjyst e sa jënë shpenzu për film. Pjesa tjetër është bo prej ndimav të familjes edhe të kursimav të mija edhe është më rrimë u bo që kjo. Do të edhe kursimet e duatë. Po me aktorët, sa u kanë e vështirë me i gjithë kastin e aktorëve? Sa është e vështirë edhe ajo pjesë? Se nësë si shikus e shojmë me që filmin edhe wow, so nice. Po me ndetë ti ki atë vështirësin më rapas që ki me i bind aktorët, me tregu krejtë këto. Ka qenë sfidu se se është familje dhe është dasht me i bo, me i përshtatë mu kanë të manë. Edhe njëna pjesë është ka në 98-ën e pjesa e dytë në 2018-ën, mas ne është dasht me nanën këtë rast me ndru, me make-up e me krejtë. Po të njëtë në kohë djali mu kanë bebe, pasaj mu rritë edhe me nxha me babën që ka në 98-ën. O kanë sfidu se po ja ka vlejtë ditë që aktorë që veç kanë lujtë janë kanë fenomenal, të tretë edhe beba.
O kanë knatësi me punu me se cilin prej tyre. Cili ka qenë mesajit që ti ke dasht me përshu për mes filmit Sea by the River and River by the Sea? Filmi trajton një tem e cila flet për lanjen e shpis, ikjen e familjes në 98, mas në edhe në 2018 për dy shkaqet në rëshme. Krejtë motivi e ideja pse është bot, i cili është një të nënkohë dhe mesajit, është që dhe pas të në këtyne vjetve, të në këtyne sakrificat, nuk është që rinia këto pe kanë një rahati që me zhvillu jetën e tyne. Edhe nëse rinë prap, menja tyne është të punu për me dasht me shku tjetër kun. E fatin këto matë keqep sa nana e cila i përqel të fillim e shtburin mas një djallin e saj tjetër rrugë, po për motivet ndryshme. Sovran, Sea by the River and River by the Sea ka marrë pjesë në për festivalet të ndryshme, që është e tregova edhe vetë. Pa. Po ta është ti si Sovran, sa je duke punu në filmat e tjerë? A e ki më një ide ose a je vesh se të punu me një projekt tjetër? Po, na veç kem fillu ta është jem të punu me një dokumentar shkurt, i cili është në bështet nga qendra kinematografike Kosovës, edhe quhet Green Desert, jem në pre-production, edhe gjirimet e këti dokumentari po pritën me fillu në nëntor të këti viti. A më nëshme në zvullu pak ma shumë diçka rreth këti dokumentari? Po, dokumentari është një portret i një qifti kroat që letë jetojnë Kosovë, edhe ata janë të moshës qëtyme, do më thënë 78, 80 vjetë, edhe jetojnë më një fshat harum në komunë Vitis, edhe është portret i jetës tyne, pse ata nuk e kanë shu këtë vend si krejt jetë që e kanë lanë. Ah, nice. Ta, kur pritet me dollë kjo projekt? Pra përsisht. Sigurisht, projektet filmike zgjasin me vite. Po, na veç kem fillu, i ka gati një vjetë që jom njoftu me ta dhe mase i kom apliku për fonde. Ta shem t'i pritë dhe disa fonde tjera që me kompletu të aman. E nëntor, djetor, po parashiet më përfundu gjirimet, që mas ne me pas vitin e arshëm, gjysën e vitit par me përfundu me montajë dhe me krejtjerat edhe. Do me thonë që si kohë e besoj me u kry. Do me thonë vitin në 2022. Po, në 2022. Sovrani me dokumentarin e ri. Nice. Amazing, fantastike. Sovran, unë du me të falenderu shumë për kohën që e gjete me ardhë edhe me nga të regu pak ma shumë për filmin tënë, për kërjim të arin tënë që e kibo me këtë fantastike Sea by the River and River by the Sea. Falenderu shumë. Unë tash, ma vonë, tash në kom i thirë dhe dy aktorë që kanë orë pjesë në këtë film, Agronin edhe Rebekën, kështu para prakisht për krejtë qikus të Klan Kosovës, të emisionit Prifestet, unë të kom qef me ndjek ma sfari trajlerin. Sea by the River and River by... E pse bune që ka që ka të emri të platë shko? Që ku është? Asë më ishim jalo me Sea by the River? Te metafora na u dupë këtë. Okej, në regull. Se da u mbita të e thonë që të shumë gatë. Prit, për ndjekim që ta është trajlerin, edhe mandi i këthemi me Rebekën edhe me Agrorin. Falendere që.
Jemi rikthyer tash pas trailerit të filmit Sea by the River and River by the Sea. E bashkë me mua jam me dy mysafir shumë të veçantë, me Rebekën dhe me Agronin. Mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjetëm, faleminderit. Rebeka, ti sigurisht je tumni, Agron a je tumni ti mua? Mo probleme po mune pak, se jam më larg. Kur të folim me ty bërtas, ti je. Rebeka, po ndalna me ty, po flasim pak për filmin. Mas jo më afër. Mas afër. Agron, prit, prit pak. Okej, ku jo. Rebeka, po du më ndal pak tek filmi Sea by the River and River by the Sea. Tregon pak për shtypjet e tua rreth këtij filmi, qysh je ndjes gjatë komplet realizimit të filmit? Po, mas pari faleminderit për ftesë, me të vërtetë është kështu një atmosferë shumë interesante dhe kisha pasje edhe ma shumë njerëz me ardhe dhe me pa, me shiju këtë atmosferë për kundër sheut i cili ke rebesh me bereqet. Kështu, do me thonë, procesi ka qenë interesant. Sovrani është një djallë shumë i talentum edhe një djallë që ka një shije, një stil të veçantë, kështu që në një farforme, mos them që skenari s'ka qenë shumë i rëndësishëm, por realisht qasja e tij dhe mënyra dhe veçantia e tij për mua ka qenë shumë kurreshtare. Edhe normalisht edhe ekipi ishte shumë i mirë, edhe skenari flet për një të kalume e cila është shumë e njoftun për mua. Është një periudhë cilën e kom kalu, edhe është një periudhë edhe në një mënyrë flet për, mos them për pafuqin, po për një pozitën e nanës edhe pozitën e gruas në shoqëni, që jo gjithmonë që është aktive, jo gjithmonë që flet, që ndërmerr diçka, që vepron, po mbetet pasive për shkak se nuk pyetet shumë. Edhe kjo është vazhdon me qenë, do me thonë, vazhdon me qenë një lloj plage e shoqënisë, edhe për këtë shkak në një mënyrë edhe kom qenë interesume me qenë pjesë e këtij projekti, i cili mu i me thonë që e përcjell rrëfimin bukur, e mban vëmendjen edhe e tregon atë që ka dashur Sovrani me paraqit. Gjatë realizimit të filmit, tregove që edhe e ke njoft mjaft mirë atë periudhë të kohës, atë kthej hishën, kështu atë do ke vetja që i atëherë? Gati që jo aty, po kur e kom pa filmin, e kthen atë erën e luftës, atë erën e frikës, edhe një lloj erët, një lloj ndjenje të paralizës shpirtënore kur nuk mundesh shumë e bo, se e ke një pafuqi, edhe nuk mundesh asë me indal të tjertë me bo ata që e kanë synim, që në këtë rast është Agroni, i cili faktikisht vendos me bo diçka edhe vendos me ju kundërvy, si me thonë të keqës e cila ka ndodhën për shoqëni. Ma shumë ka qenë luftë sonte, ose do me thonë në se cilën shfaqet filmit e këthen atë erën e barotit, si me thonë. Agron, përdu me të pytë që shë jendi gjatë realizimit të filmit, a të këthej hishë në kohës si unë djeve? Ta shte ajo për juzë gjithë të cilë i prej neve e kemi kalu, ose e mi konë pjesë të sajnë forma ndryshme. Pashmangshëm, unë e kom dëgju muhabetit që kanë thonë, pa jo, sa jo për këtë filmave, adin jo, pse temat luftës, pse. Unë mendoj të kundër të shoqërinë tonë, mendoj qka me rëndësime për të në thutë. Gjithë të cilë për neve, ka qka me thonë për luftën, ose ka qka me thonë, dishka që s'ka thonë. To po për të nëcoj edhe njerë. Dishka që nuk ka thonë. Pra, mendoj që ajo për ju, kërkush, asë njëri të botë nuk e donë luftën. Asë njëri të botë. Po me gjitha to, na kemi kalu, edhe pëse se kemi dasht, o dasht me konë pjesës, saj unë mendoj që e njatë për ju dhe mirë, sepse po dasht që kom qenë pjesës sajnëj. Po dasht që kom qenë pjesës sajnëj. Pra, mendoj që duhet më thonë, hala dhe ma shumë. Të këthen kjo tim, të këthen kjo tim dhamë, kjo problem është të gjithë cili prej neve një formë apo në formën tjetër, edhe gjithë cili prej neve ka që ka me thonë diçka që s'ka thonë ende. Po për mu ka qenë edhe një gnasi e madhe një bashkëpunim me Sovranin, një bashkëpunim me Rebekën që une e që mëjnë shumë edhe du shumë, edhe pëse kjo se din, une e du shumë. Ka qenë një bashkëpunim një kohë pa kohë të quja të ashtu për shkak pandemisë.
sepse ka qenë periudhë ku sovrarit ju kanë kompliku për shkak pandemis, drejtori i fotografisë ka pas marrë prej një vendi tjetër, edhe ato fillon ato pengesat që mu, edhe o mobilizum që dhe cilë prej neve që me dhonë, natë kohë pa kohë me dhonë ato që na me ndojshim që orë të logikshme. Do është ta me të pitë sa është e vështirë, sa është e rëndë si aktor, po u veshu përgjigje. Po du me të pitë ashtë sa jënë të bo regjisorët e rinë për luftën atë hershme. A me ndonë që du të halama shumë me prodhu për atë kohën e luftës? Unë mendoj edhe pse thash, po. Pra thash majre, që thujmë abre temat luftës, e vërtet është, po. Nuk e dojmë kur një prej neve luftën, po. As një prej neve nuk e dojmë luftën. Po me gjitha to, kemi të po thonuna në këtë drejtjetë, kemi të po thonuna, po u liru prej atyne, po u liru prej atyne të po thonat, po e thonat o, nuk jemi rahat si shusni, nuk jemi rahat si shusni. Pra, duhet mu thonë, mu liru në prej asaj, se kur një prej neve nuk e ka dashtë këta. Po në ka ardhë si diçka e pa dëshirushme, ose së pëgjoj shpreje adekuate. Në ka ardhë diçka njërzore që ti duhet me reagu në momentin që duhet me egzistu, si qenje. Duhet me luftu për mbjetes, pa ka shumë? Normalisht. Normalisht, panderit. Po, tashti, kur e lidhe me pse e thonë to që duhet mu thonë apo duhet mu bonë këtë rritim, e lidhe me filmin western që vazhdojnë ende mu bo, edhe në Hollywood vazhdojnë ende mu bo filmat tjilë. Co për ju dhe tyne, kjo breng që sot nga shëqëron, që sot këtë tranzicion që jemi pjesët i alo, dhe vendivesh momentin që na i thujem ato të po thonuna që ka ndodhë në atë për ju të mërshme, që ka një kostët jashtë zakonshme si shoqëri, si ekonomi, atër ne jemi ma rahat në këtë drejtim. Pra ato unë me ndoj që Allah duhet mu thonë në këtë drejtim, se ka të pa thonë në. A me ndojnë që ato të pa thonë atë jënë duke shku në vendin e duhur, a me ndojnë që publikuve që shtu i akseptu? Pa të bërësish, unë e kom një djallë që i ka 14 vjetë tash, edhe kur bëjmë muhabete kështu të lira, ati i duket një prallë, po unë e majnë me babën tim, ndjerin tash, që kur më shpjegoj ke për luftën e dytë, mu duke një prallë e mirë. Prallë e mirë e merë. Edhe patë barësisht, të më shqyrë që aje e merë si prallë. Edhe, me gjitha to, si prallë, apo si realitet, të duhet më thonë, sepse janë pjesë e jonja, që ka një kosto jashtë zakonisht madhe, që ka një kosto jashtë zakonisht mërshme si shëshëri. Rebeka, që me ndojnë të po? Me ndojnë që kove të fundit, edhe jo vetëm kove të fundit, po shfaqen kanë vështrimet të ndryshme, sepse njerëzit kanë qenë në pozitat ndryshme, edhe kanë perceptu ndryshe, kanë përjetu ndryshe, edhe kjo është e bukur e kësaj që këte që për të agroni me ndëllit, po të regonë rëfime dhe me ndojnë që në radhë parë, se cili prej neshë, kur po balafaqojme me kriza, kur po balafaqojme me probleme shoqnore, pengesat edhe probleme cilat i kemi për mrenda, jënë pasoja asoj se kush jemi edhe qka kemi përjetu. Edhe mendoj që sa ma të hapun jemi edhe sa ma ti për diskutojmë për këto qashtje, ma lehte kemi me identifiku se pse po reagojmë kështu. Edhe mendoj që jemi një popull i traumatizum në shumë aspekte dhe që nuk jemi të vedishëm pse edhe, do me thone, kemi një emër, një keqe e ka një emër, por në anën tjetër nuk është që jemi marë shumë me vetë vetën edhe me probleme tona. Edhe deshtëm zdeshtëm këto kanë me në ndjekë, sepse është pjesë e jona, edhe pambarësisht që djali im fatmirësisht nuk i ka përjetu krejt këto gjona, po me gjithate edhe ajo është një nusë produkti dikujt që i ka përjetu këto. Kështu që edhe ajo i perceptan në një mënyrë tjetër, edhe bukur është që sa ma te për që shprehemi, edhe në një farë mënyre është edhe dhimbja e se cilit artist i cili flet për diçka që është e rëndësishme për te. Njëkësisht nëse është e rëndësishme për te, është e rëndësishme edhe për të tjerë. Dhe me thonë është e rëndësishme për një shoqni, ashtu si janë edhe shumë probleme që ne i kemi, e që besoj, nuk po thonë që filmi është terapi,
Po në një mënyrë është një shenjë e një kohe, edhe nuk, jo do më zdo që e te i kalon, po mendoj që në format të ndryshme është një tonë edhe ka me qenë edhe në filmografin tonë. Por për të mundal pak të pjesa e aktrimit që tash për pak. Me qenë se edhe ti ke qenë në atë rrugën ose e ke në atë erën e asoj kohe, a mendon që të ndihmon profesionalisht që e ke jetu tash e aktron? A din qysh, kjo është i tash të s'ki nevoj me bo një krem për me ditë qysh është me bo krimi, nështë është edhe ma interesante, me bo diçka që s'ke bo, po në një mënyrë të këthenë në diçka edhe ta, po thëmë ta rikëthenë që atë pafuqinë cilën e ki pas, edhe e identifikon ma lehtë, edhe sigurisht që nuk po thëmë që e lunë ma mirë, s'po hyë atë, po në ndjesin që e ke, do me thëmë për mranda, është pak ma e ndjerë, s'kisha me thonë, se e din qka është, po, pra po thëmë, mu më brengos ke fakti që karakteri edhe nuk i du femna cilat nuk janë, nuk kanë zë, tjo me qartë, sepse thellë besoj që gratë në shoqërinë e Kosovës e kanë një rol shumë të fuqishëm, edhe në vendin më të mbrapambetën, është një grua e cila e kontrollon situatën, edhe pyetet. Edhe unë kam qef edhe ato me i po ma shpesh, se nuk më pëlqen, diqysh për mërenda, spajtohna me faktin që këshëre kjo gruja veç për rinë edhe për thotë, ha, adi s'po folë. Po, me gjitha, po shpresoj që zani i veprimeve cilat në shoqërinë kosovare në shta gruja i bën pa shumë fjallë, që ka me u shkru edhe teksti, anin. A grënë, përdu me të pytë, një të pytë jabona dhe Rebekës, sa të ndihmon ajo periudha e kalushme që ke jetu, e ke kalu në rëllë? Sa të ndihmon profesionalisht? Ashtë kjo tenate ne e aktorë quët kjo aktrimi me do dikë që është si formë, jo e re, po e anashkallume. Unë mendoj që, e këmë ba thonë njërë në moti që sa do që jemi gjenerat fatkeqe, me gjitha ato kemi përvidu prej fatkesis. Oshtë të rëndësishme të aktori që mi prek ose mi njofë mirë, për diri sa, për shama, vënolim, fanalim, hajde përshkojnë shembu i ekstrem, për të natë që janë ekstrem, zësë janë ekstrem, po për të ne janë ekstrem, dhe një dhe Luisi shumë rolet e tinaj e ka preferu aktrimin me dudik, që në kuptonë, qofë se ka pas me lujt një diçka, ka shku ka jetu me atë realitet që bëndodhë. Tashti, në enda kësoj, pse e thash, është fat në fatkesi, pse e thash, është fat fatkesi për shkak se na e kemi kalu këto, edhe pse është tragedin këtë realitetin tonë. Pra, unë mendoj që shumë të ndihmon. Pra, në aktrim, është bazë, edhe është e domosdoshme që me njoftë mirë atë realitet, edhe në qofë se ke jetu vetë, se sështë të thonë me jetu vetë, është e domosdoshme me mledhë shumë informata në atë drejtim. Unë mendoj që ma ka ndimu shumë, sepse mendoj, po e thëmë mendoj, që e njo mirë atë gjendje që ka qenë sondë në film. E njo mirë atë gjendje. Edhe njo mi lumëtur fakten që unë më vjen turp me folë për ata njerë që i ka ndonë shumë t'i vendi, se më doge që qka do që të tushtu pak për ta, po më vjen mirë që një tendinë që vogël ka qenë. Sepse vërtet ata janë, ata që kanë, janë fliju për këtë vend, njerës pra që të ka ndonë mendjen, e ka ndonë djersen, edhe në fund të ka ndonë edhe gjakin, janë qka kanë pasë me dhonë të ke fundit ma shumë se këto. Atër që është kulmi i kësajnej. Edhe jom lumëtur që rarisht, në moment që ofru skenari, jom di, hajtë edhe unë të bëjt dishka të vogël për ta njerës. Hajtë të bëjt. Edhe pse njo. Unë vetë këmë qëtë pjesë e luftës e njo paket realitet, paket njo, jo shumë. Po me gjitha ta janë dalim shumë i madhë dhe prej meje dhe prej njerësve tjerë. A grënë, tash pas këtyre projekteve, ti je aktive edhe në për projekte tjera. A mundesh me na tregu, me na zbulu nëj film i cili ka me në arë së shpeti, ku kime ka në dhe ti pjesë ati?
do me thonë le ta lëmë surprizë. Ka shumë. Seriozisht. Se Rebeka na kanë zonë pra grotë. Nuk po din çka më përzgjedh. Jo më lumtur se çike shumë. Rebeka ne kemi diskutuar jo çe. Rebeka. Jo më lumtur që po fillojmë me punën kushën tonë, zanatin tonë. Po thojmë diçka në zanatin tonë. Vetëm me sinqeritetin e madh. Mirë e keq, na përprovojmë me thonë diçka. Kjo është më rëndësi. Tjerat le t'ja lojmë të ardhmes, ose ma e bukur është që na po kemi përpjekje me thonë. Kur flas, këtë drejtim si në përgjësi në ardhë po flas, po kemi përpjekje me thonë diçka. Pra është një vullnet i gjithë të cilët prej neve, sepse në qofë se nalëm prej mbështetjes apo institucioneve apo rrethonave që kemi jemi boraz, më thëmë me zera, po jemi dikun. Ama është një energji, është një ambicje e onja me thonë, dishka, e gjithë të cilët, prej regjisorve, prej skenaristave, prej aktorve, prej gjithë të cilët, është dojmë me thonë, dishka, dojmë me thonë. Kjo është rëndësishme shumë. To nuk mundet me nalë kërkush. Pra është, to nuk mundet me nalë kërkush. Edhe kjo po shrije. Po i ka benefitin e vetë mrapa. Definitivisht. Rebeka, po ti? Me projektet e reja, për projektet e agronit, apo ti? Pak për... Pak, nisja me të agronit, mas e së një. Agroni ka listën e gjatë. Unë kom, do me thonë, në 7 orë këthejna me shfaqen të cilin e kemi pas premjerën qërëshorë dhe menzi po e presë këte. Është një shfaqe cila, do me thonë, tashti une, me dëvërtit, muj me qenë, më së thëmë, rastësisht në film, po realisht teatri është ajo që e du ma tepër, edhe po shpresoj shumë shpejt që filloj me një projekt tjetër me punu po ashtu në teatr, ndërko disa, diçka kom pas, dhe me thonë, prej filmave ku ka qenë edhe agroni, kështu që ma si ajë s'po flet asun. Ja, po në të da. Jo, mirë, kemi lujt, realisht është një, po, një filmi Dritro Mehmetaj, ti cili është filmi shkurt, po kjo është interesante, se po ndërlidhna me atë që po thush, a është folë dhe apo flitet, apo bon filmat me temat luftës, po është interesante që po flasim për regjisore dhe regjisore në moshë shumë të ri, të cilët po i trajtojnë këto tema. Edhe realisht nuk është që dikush po ja u imponon këto tema. Jonë skenarist të cilët në moshë janë të ri, të reja, edhe prapë kjo po këthejme të ajo që se cili po e një shpirtin e vete dhe dhimbjen e vete. Edhe atë rëfimin të cilin po donë me aparaqit publikut, që të tregon që nuk është që dikush i moshës të në moshës matë vjetër po i imponon e një farë forme, edhe nuk po bohën për festivalin, kuptimin asaj se asë një njeri nuk e din qka është të bo, po për një me duhet një farë sinceriteti me pas në punën cilin e bënë dhe dashuri. Edhe për deri sa bohët në këtë mënyrë, njëjtë si kurse që bohët edhe kjo festival, bohët edhe i ofron diçka e jep një copt krejt kësaj krijimtari e cila po ndodhë me vite, kështu që kjo është e bukura e këti festivali edhe shumë, po shpresojmë shumë të tjerve. Meta diçka borë që ta shtetë. Po du me nda një ndjeshmeri me juve, është filmi Lirian Himajt edhe Dritro Mehmetaj që jom pjesë e sanej, po realisht kom përgjeshmerit në laja, sigur se ndodhi edhe sante me filmin e Sovrani. Pra, kjo jam i bindun edhe Rebeka mendoj që ka pajtushmeri se kjo ndjesia gjatë procesit apo gjatë punës gjirimeve, dikun të shpërblehet. Pra, si që kemi pas kënë gjësi që i kemi bisedu me Rebeken, edhe gjatë provave, tavolines, po edhe gjatë gjirimit, mendoj që edhe në ta dy filma tarshëm, që jënë pritje njëkosisht edhe filmi, edhe një film tjetër është i Besim Oksmajlit, e Kuqia, që jo mi bindun që kanë me pas, kanë me gjetë rrugën e vetë, për cilën jënë njësë. Pra, jënë ta tre filma që presë kohë gjërë shumë për i t'yre. Tregum, me Rebekën pak, tregum që tha që ka skenarista dhe regjisor të rinë, të cilët po flasin pak për temat e luftës, që është në diçka mbresnjonëse. Po flasin pak edhe për aktorët e rinë. Tregove që tash është njësë s'ka kusht që i nalë, mo. Tregum pak për aktorët e rinë që i ka Kosova. Përdalim prej fatit, me që është Rebeka këtu, prej fatit, tem këtë rast edhe të Rebekës që na
nuk kemi pas qasje, apo e kemi, i kemi përfundu studimet, apo i kemi qenë pjesë e studimeve para lufte. Sot aktorët e ri kanë dalim shumë prej neve. Qa, unë e thome edhe në ligjerim në erë, kur kom rrasë edhe mundësi, që qasja aty në mundet me konë shumë aletë për dalim prej neve. Unë jom lumëturu, kur e kom po Godfather 3 në kino viteve 90, aspedin cilin vetë sigur, për ata po thonë 90-ave, ndërsa ata kanë sot mundësi me majtë ligjerat me shumë regjisor, ligjerat online, mendoj, edhe me shumë krijues tjerë, ose aktorë që i përgatitin, që i kanë klasat e tyne. Pra, nuk e kanë atë lokalizmin që kemi pas na, që kemi konë, adi, atë izolimin, pra, përdalim, ata kanë shumë mundësi, po thomë. Po unë mendoj që edhe jonë shumë më të hapun në këtë rritim. Pritshmërit e mija jonë më të mëja se sa kur i kumë fillu, kur kumë qenë unë fillesat e mija. Përshka se kanë mundësi më të mëja. Përshka se ku dojnë e kanë, se kom telefonin këtu ku ka telefoni Rebex, pra për mes si telefonit mundën me kontaktu komplet botën. Pra jonë më të gjanë në këtë rritim. Unë e presë shumë për tyne edhe realisht, po shoh që dëpërtimet të tyre janë më të mëdha ose pritshmëritë e mia janë më të mëdha se sa mund me vonë këtë drejtë. Unë kisha me thonë që përpës kësaj janë jashtëzakonisht ambiciozë dhe jashtëzakonisht punëtor, që është pa tjetër, është diçka një kualitet të cilin duen me pas aktor, edhe janë shumë të hapër edhe për bashkëpunime, do me thonë, po jo me fatë, kur po këm bashkëpunime me mosha matreja, për shkak se jo vetëm që i kje energjin, po në një farë forme përditësohësh, adi në bën një update, jo vështë forave, po, jo, me të vërtet, adi në është një qasje krej tjetër, është përpik shmëri, punë serioze, edhe mendoj që kjo e karakterizon shumicën për i tënë edhe për këtë shkak edhe po kanë sukseset tila edhe veç ju uraj, do me thonë, me vazhdu në këtë mënyrë, me... Rebeka, falemderit shumë për kohën, Agron, falemderit shumë edhe ti për kohën. Knaci, e fantastik. Knacia ishte komplete jamja që ju pata të dyve, se për mu është prej herave të para që mirëm me një emision për filmin, edhe pse du shumë filmin dhe aktrimin, ma në fund mu dha mundësia prej Klan Kosovës me kom pak ma ofër aktorve, regjisorve për mes emisionet të Prifesti. Falimderit shumë. Falimderit, knacija ishte inja gjithashtu. Suksese, tash përshkojnë adashtu shikues me një storje, e cila në tregojnë pak ma shumë se qka kemi me pas nesër në Prifest, edhe këthejemi prapë në emisionin Prifest. E India në kuadrë të programit të Prifest rezervon në termine dhe lokacionit të ndryshme për plot premiera. Në kuadrë të garës e kategorisë dokumentarit, nga ora 17 shfaqet në Kino Armata, premiera ndërkomtare Dom Salvadorian Abolition, historie pa treguar e një muzikanti afro-brazilian që gjeti një shtëpi në New York. Në teatrin kombëtar nga ora 18 shfaqen Remisivir, film i metrazhit të shkurtër dhe Bolero në Villën e Pleqjve. Nga ora 19 në Kino Armata shfaqet premiera regjionale e dramës gjermane Rival. Në amfiteatrin e Muzeut Kombëtar nga ora 20 jepen një varg premierash regjionale ndërkombëtare nga kategoria filmave të metrazhit të shkurtër. Në platon e sheshit Zahir Pajaziti nga ora 20:30 shfaqet filmi Qielli i Trazuar, kurse në po të njëjtin orar Luaneshat e Kodrës shfaqet në teatrin kombëtar. Krahas filmave janë paraparë dhe një varg panelesh të diskutimit dhe konferenca të kastit të tre filmave, Vanisht, Mehrunisa, Andromeda Galaxy, edhe në ky hapur për publikun në hapësirën e jashtme të teatrit kombëtar nga ora 11. Jemi rikthyer pas storjes së Angelit, ku na e pam se çfarë kemi, çfarë na pret, më saktësisht nesër në Prifest.
Edhe kështu dashur shikues, faleminderit shumë që ishit bashkë me mua dhe me mysafirët e mi sot, me Sovranin, me Blertën, me Kret, këta, me Agronin, me Rebekën. Ju faleminderit shumë për zemërsisht edhe Rinorin që kemi këtu prapa kësaj kamere dhe të gjithë kameramanët, të gjithë stafin, të cilët me të vërtet nuk është që po hjekin mirë kështu se fishiet. Faleminderit shumë, ne shihemi prapë nesër në të njëjtën kohë, ora 20:45 deri të dielën me emision e Prifestit. Nga unë e Nuri, mirë mbeshje dhe kaloni sa më bukur. Faleminderit shumë.